vendas. Kam derin që së të hapim mbledhjen, jo mbledhje, po fushat para zgjedhore edhe e fundit sot. Në emën partijës DPD-s. Pikës parë e përshëndes kryetarin e partijës, zotin Junan Muslimin, dhe përshëndes të tjere stafin mësë me përmendëm me emën gjithë edhe musafir që ka në ardhë prej poshtit, po edhe juve që jeni prezent sot. Po të të bomi besoj që edhe një numër maj malë për të jemi bërë. Shumë nuk pritët, po pritët ashtë sa kemi mundësi, atë edhe dhe të bëjmë. Jëmi propozuar si këshiltar për e këtuin edhe nëmën, këtuin edhe nëmën. Edhe sot kemi mbajtë një mbjede, një këzim kemi pasin që janë me malësim, tonë, bine që janë, Rana Buq, Sarbin, Doar, Novosel, që kanë qenë me një masë bukur të madhe, atje. Edhe është një premtim bukur i madhe se saj here vota e jonë. Ne ta përcakton kandidatin matë mirë, e për ne maj mirë është Junus Muslimi. Po duke se mjaft ishte ma edhe me të tjerët gjithse kryesisht është që edhe kësaj here më të dështojmë që pushtetin e jetë në durët tona, në durët e shqiptarëve. Se dini fort mirë, ma parë edhe ma herët, sa kemi pasë në qasë dhe në bëja nashë. Mirë po edhe në mesin tonë, në mesin e rivalve që kanë nëmëru, edhe që të të jenë të denjë për të të ashtime, kësa jere kemi nëndosën në tjetë Junus Muslimi, pasi që dy mandatë të tjera, i kërkun të tjerët, ishën 6 vite, 4 vite, 10 vite. Me një fjallë tjetër, është shumë me vend, se valtari i mirë që e lunë një valë, një horë, me qenë shumë i mirë, ke shkiri një gjunë tjetët edhe në gjitët në vrasë në mbra patje. Mirë po pushteti i mirë nuk është ka shkiri. Edhe ambicjet e mëdha të tyne, të mbesin për gjithmonë të tëtë vetëm kryetar komunës, si për mësë në pasën për shatrave dikushi që mundët me përfaqësu komunën e Bujanovë. Edhe njerë për ju thëmë këte, se të rënovë si prej një shati shumë të madhë, o të shëndëru kini qenë atjene me një qytet vogër. E Bujanovëci prej një qytetit vogël është ndru me një fshatë. Arsia është e fjartë, se kërëtarë të komunat të ishën të ati fshatë. E në Bujanovëci nuk ka tërnosit për posë prej malësisë dhe prej fshatë dhe për në të Luqanë dhe të malësisë që e në ato. Prande edhe nuk është në dëtë për që. Une po besoj, edhe po premtoj këtu, se nëse kësoj rrave, fiton kandidati jonë për kryetar komune. Jo vetëm fshati jonë, po dhe fshatrat të tjera që jënë vërrat. Po besoj se kanë me pa hajrë, po shprejnë nga bashkë. Këtu edhe ma mirë se dhe me ta shqipë. Ka qërë. Prandaj, votoni për njerën i cili është njerën i familjes tonë e më shkoni të votoni për një njëri që është i familjes jekër. Se kjo është një shkoni kjo është i shatit edhe mas mirë ti na i din halët neve fshatarve nalë edhe fshatit vetë po edhe fshatarve tonë të nalë. E shifnin se për 4 vite edhe 4 vite të ma përpashme
Asni kryetar i komunës nuk ka dalën deri sa i nbon zgjedhjet. Kur janë ofru zgjedhjet, kanë ardhën me na përtu. E për 4 vite, asniherë nuk kanë pikën në ardhën. Une po besoj se, nëse na zgjedhjet janë ushë nështë për 4 vite, më smujtë. Ty herë në vit, s'vapu ka me na dalën edhe me na kajtën të gjithë. Nonën tjetër, nëse prej këture, keni edhe tre kandidatë të tjerë që jëmë propozitë. Merni edhe me votën e juj, arsjeton e vetë vetën edhe arsjeton e votën e juj. Une po ju premtoj, se në përmes kësaj partije, zërin e ju nuk ka kush që e ndalë, pa e për cilën kuvendin komunal Kujanovë. Edhe ata ku ju prëntoj këtu, se jo në 4 vite se kem pasën këshiltarët, që 4 vite edhe ma përpara asin dhede me këshiltarin e kuvendit komunal nuk e kemi shojtë, nuk du ta e ti keshoj, për nuk është mbajtë, do sot nuk është rranë, nuk është e vërtejtë. Une po ju prëntoj kështu se, zdo 2-3 mbledhje, barën zdo 2-3 mundë, zdo vendim, që bjet në kuvendin komunal të Bujanorës, do t'a interpretoj edhe do t'a bi para jush këto. Mirë po edhe fjallët e tue, edhe vendimet e juja, që do t'i merë në këto në fshatë, edhe në malë sinal, do t'i përcjellin në kuvendin. Një bashkëvendas edhe të tjerë, ata shqinjore. Nuk jo më propozu, edhe nuk du të zhjilën për kur një farë interesit, kur një par interesi nuk i këmë paracitë në partijë. Partia si partijë ndaj me nuk ka kur një par obligimi. As nuk kërkoj të punësohem, as për veti, as për fëmijë, as për grunë. Vetëm për interesat populatës, kësaj populatës. Nëse dikujt ja merë mendja se për një rogë, që e jipët si këshiltar atje, ne ta zgjidhin, po të qofshin të varfën, edhe ata jam gjendje mja falen. Vetëm me vetëm, ta qëjtë zërin e ju poshtë atje, edhe të mundohem të konfigurë e diçka për këtë vend të këtu, dhe e di që edhe... Faleminderit, pjesëmarrje, eventualisht më sëndëj një pyetje dhe një kushtë që ka, për para asojna dhe t'ja fjallën, kryetarit, dhe të në shfaljot programin, e në dhe mundin me bashkët edhe më të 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 të